Së qoftë, Alianca për Armeninë e Kosovës që do të përfaqësohet në finalet e Politikovë, do të shohim se kush do të jetë finalisti. Do ta kuptojmë për pak, do të lidhem me kushtrimin. Kushtrim. Kush po e fiton garën? Okay, zona e zotri, është përmbyllur gara në kuadër të betejës brenda Aliancës për Armeninë e Kosovës. Ermal Gashi ka dalë fituesi, Ermal ftoi të bashkangjitesh këtu. Urime edhe ishte një fitore të them drejtën e merituar. Faleminderit. Fillim. Ai bote vështirë regula... se i kalove nga një xhiro të gjithë tjerët. Ishte i pa kompromis, mos ndoshta këta më të vjetrit do të sankcionojnë më pastaj. Mërdh keq për ato, po nuk kisha, isha më i shpejt. Gora ishte gor i tregove edhe të potetës timës. Ta nuk e di tash mund edhe me godit ka pak tash pjesë e gorës do ka qenë kjo. Absolutisht. Pater podiumin, pjesën e vendi i parë, Ermal prit na aty, kryetari i Rahovecit, vendi i dytë.